Dhe më gjërësisht në lidhje me këtë projekt ligj të hedhur për konsultim publik për sa i përket funksionimit të tregut të aksioneve në vendin ton, apo siç njihet ndryshe bursa, do diskutojmë me zotin Artur Ribaj, ekspert i tregjeve financiare. Zoti Ribaj, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes juve. Ishte i domosdoshëm hartimi një projekt ligji që do të kthehet më pas në ligj, i cili do të parafrohet njëkohësisht edhe me direktivat e Bashkimit Evropian. Atëherë, mund të vlerësojmë se është një ndryshim pozitiv, është i nevojshëm bërja e këtij ndryshimi dhe sjell përmirësim të kuadrit ligjor për funksionimin e Albanian Stock Exchange në Shqipëri dhe për vetë aksionerët e mundshëm potencial, të cilët duhet të marrin pjesë në këtë bursë, por edhe për investitorët. Pra, në të komponentët e vetë, ndryshimet ligjore, vinë për të përmirësuar atmosferën ligjore për funksionimin e bursës. Pra, sjell përmirësim të tyre, edhe në perspektivë për pjesën e antarësimit pasi Shqipëria të jetë pjesë e BE-s në vitin 2030. Pra, në parim, është pozitiv ndryshimi i vetë. A është i mjaftueshëm kjo ngelet për tu parë? Në këtë linjë disa nenet ligji do të hyjnë në fuqi pasi i tër ligjit miratohet, të tjera sikurse ndoqëm nga kronika do të hyjnë në fuqi kur Shqipëria të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Megjithatë, zoti Ribaj. Është interesante këtu se çfarë pjesë do të hyjë në fuqi tani dhe çfarë kur ne jemi pjesë e Bashkimit Evropian, pasi në momentin kur pra mund të çfarë e sjell për ta elaboruar më tej pak për tej kronikës suaj, me të fjalë dhe çfarë u shoh me interes është zgjerimin dhe mundësitë që u jepet gjithë atyre që jetojnë në Bashkimin Evropian për evidentimin dhe kontrollin e dokumentacionit për qenë investitor në bursën Albanian Stock Exchange, ALSN. Pra, nëse më parë duhet kishte një procedurë më të gjatë kontrolli, verifikimi e tjerë, tani do të merret mirëqen gjithë pjesa e njohjes së tyre për të investuar, për të blerë titull financiar në bursë. Ndërkohë që pjesa e lehtësirave që vinë pas antarësimit në BE, atëherë do të krijojë mundësinë që ato kompanitë e listuara në bursat e vendeve të Bashkimit Evropian të kenë akses më të madh për të thithur investitorët dhe për të tregtuar aksionet e tyre edhe në Shqipëri pa procedura, pa kaluar në procesin e miratimit. Gjithashtu do të rriten kërkesat raportuese të vetë AMF-s në drejtim të autoriteteve europiane dhe gjithashtu do të mundësoj, pra një element shumë i rëndësishëm kjo që është parë si pozitiv te ky ligj, që të krijohet aksesi dhe informacioni që ti ke për listimet dhe titujt financiar të ALSE-s të mund të ishin edhe në platformat e Bashkimit Evropian. Gjë e cila, për ta thënë të vërtetën, nuk do të jetë tani në funksion. Pra këtë mundësi promovimi të tyre do të lihet vetëm pasi Shqipëria të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, sepse kjo është vetëm për vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Si funksionon zakonisht, zoti Ribaj, në lidhje me këtë të fundit që ju thatë, kur ne jemi pjesë, supozojmë gjithmonë në 2030-ën, ALSE-ja, bursa që ne kemi por ende nuk po ndez, duhet të antarësohet njëkohësisht në rrjetin e tregjeve pan-europiane, në mënyrë që informacioni të shpërndahet në kohë reale. Më shumë janë detyra jo vetëm për ALSE-n, por për autoritetet rregullatore, për vetë shtetin, për të plotësuar jo vetëm kuadrin ligjor, sepse gjithmonë nuk kemi ceduar për pjesën e pasjes së një kuadri ligjor të mirë, por zbatimin e tij, për të plotësuar standardet cilësore të tij. Mundësia dhe besimi që jepet shtetit për të qenë antar i Bashkimit Evropian presupozon që funksionojnë gjithë institucionet e tjera. Edhe ALSE-ja gjithashtu. Por këtu në këtë moment i krijohet më tepër hapësirë në treg për të fituar më shumë mundësi për të bërë biznes vetë ALSE. Por në një të kohë s'duhet harrojmë se dhe vetë bizneset tona duhet jenë të interesuar të rendin më shpejt në drejtim të listimit në bursë. Sepse ato të cilat janë, pra aksesi do të kenë bursat e huaja në Shqipëri, apo ata që tregtojnë aksionet e tyre, apo shesin aksionet e tyre, do të kenë aksesin edhe për tregun shqiptar, do të krijojnë pastaj më pas mundësinë që të thithin dhe kapital nga shqiptarët që kanë
para për të investuar në titull financiar. Prandaj duhet që të gjitha aktorët, pra shteti, ALS-ja, AMF-ja, por dhe vetë bizneset të vrapojnë për të hyrë sa më shpejt në këtë lloj kulture të kryerit të transaksioneve përmes bursës. Sepse pas antarësimit, atëherë tregu do të jetë shumë më konkurrues për të gjithë këta. Dhe do të bëjë pastaj të mundur që ta shohin veten jashtë tregut. Zotëri Baj, si ka mundësi që tregu i kapitaleve, tregu i aksioneve në vendin tonë nuk po zhvillohet si duhet? Kemi një bursë, si kurse tham, por kemi një interes të ulët nga ana e kompanive për të listuar. Aty kemi mbase një interes të ulët nga ana e investitorëve për të investuar, por kjo duhet parë kur kompanit të jenë të listuara. Pra, volumi njëkohësisht është i ulët, pse nuk po funksionon si duhet tregu i kapitaleve në vend? Mendoj se përgjegjësia kryesore i përket aktorëve nuk diskutohet, dhe këtu është, do të thoja, shtetin në radhë të parë, sepse nuk mjafton vetëm hartimi i ligjeve, bërja i ligjeve, patjetër, por ka nevojë për stimuj, për ta edukuar tregun, për ta nxitur dhe për motivuar korporatat, bizneset për të hyrë në këtë lloj tregu. Sepse po pastaj shteti do të jetë përfitues nga zhvillimi i këtij tregu. Dhe kur flasim për stimuj që duhet bëj, absolutisht që duhet kemi këtu stimuj fiskal, të cilët do ta motivojnë dhe do të krijojnë hapësirë dhe mundësinë që ata të kenë një motivim. Pse? Sepse në momentin që hyn në bursë një korporat, ajo do të duhet heqë dorë nga disa elemente të tjerë. Pra duhet bëjë një trade-off të përfitimeve dhe të humbjeve. Në momentin e hyrjes së bursë, ajo në një farë mënyrë është shumë transparente, korrekt. Nuk po ngelen vetëm aty, që patjetër ai është problemi kryesor i çështjes së bilanceve, pasi vazhdojnë bizneset të përgatisin bilance për raportimet tatimore, sesa për realitetin, ndërkohë që në pjesën e listimit në bursë do të kenë nevojën për të pasur një auditim ndërkombëtar, do të kenë nevojën për të pasur raportime më të shpeshta e të tjerë elementë si këto, që në një farë mënyrë e trembin biznesin tonë. Por nga ana tjetër, vetë biznesi ka motivimin dhe interesimin sepse do ta marrë me kosto dhe përfitim më të ulët borxhin dhe me afate më të gjata, se sa është sot përmes bankave. Pra ka një hapësirë dhe mundësi të cilët duhet të motivohet. Gjithashtu, për të mësuar tregun dhe investitorët dhe për ta bërë interesant, duhet që të kishim mundësinë e listimit në bursë të një pjesë të aksioneve të kompanive publike, të cilat do ta bënin me interes përfshirjen dhe edukimin e publikut dhe fifjen e kapitalit për ta. Jo të ngelemi thjesht edhe vetë korporatat publike marrin borxh tek bankat, apo kemi variante të tjera të financimit të tyre. Por nëse do të fillonim të mësonim vetë strukturat e ALS-s, funksionimin dhe kontrollin mbi që duhet të ushtrojë veprimtarinë AMF-ja dhe jo thjesht vetëm harto ligje, por edhe e provo dhe testo, dhe sepse të kalibron eksperiencën, por njëkohësisht edukojmë tregun dhe ata që quhen këshilltar financiar, brokera, por edhe investitorët, duke u mësuar në një treg më solid dhe më me pak risk siç janë aksionet e kompanive publike, atëherë do të krijonte mundësinë e krijimit të gjithë kësaj kulture për funksionimin e bursës. Pra unë do të shikoja përgjegjësinë kryesore tek shteti. Pastaj do të thoja problemin që kanë vetë bizneset dhe korporatat. Nuk e kanë kuptuar ende dhe ato që kanë kuptuar nuk e shikojnë me interes sepse kanë të tjera çështje që të mos përfshihen në bursë. Duhet të bëj shteti pikërisht hapin e parë, zotëri Baj, në kuadër të përgjegjësive që shteti duhet ketë për të mbështetur tregun e kapitaleve. Për shembull, pak vite më parë, kur bëri hapat e para edhe ALS-ja, u diskutua që ndarja e OSHE-s, që është ndarë në 3 kompani të tjera, mund bëjë në bursë. Pati diskutime, por nuk u bë.
Mbase është momenti tani që një shembull i tillë pra hapi parë tjetër pikërisht nga një kompani publike apo mbase edhe krijimi i një kompanie tjetër shtetërore të re, e cila shumë mirë mund të listohet aty dhe jepet shembull. Të tilla shembuj ka pasur edhe në vende të tjera. Korrekt. Pikërisht është qëndrojmë, jemi me hapa në vonesë në të lloj drejtimi. Shembuj kemi të Serbisë që ka aplikuar këtë gjë, por edhe vende të tjera të cilat kanë mundësuar tregtimin përmes çuarjen në drejtim të bursës për tregtimin e aksioneve të kompanive publike. Kemi mundësi plot dhe ke kompani publike të cilat ose janë borxh ndaj shtetit ose marrin borxh në banka për të pas mundësinë e financimit të nevojave për kapital. Kur ndërkohë duke vendosur duke shtuar në tregtimin e tyre do të ndihmojmë edhe për transparencën e tyre dhe për kontrollin e tyre financiar, sepse do të ketë disa kërkesa të tjera shtrënguese dhe publiku do të jetë në sensitiv. Pra çka sa nuk e shikoj që shteti të vendosi aksione, të tregtojë aksione të kompanive të veta publike, e mendoj që nuk e ka interesin për ta mbështetur funksionimin e saj. Vim me këto ndryshime ligjore më shumë për të qenë në përputhje me akuis komuniter të Bashkimit Evropian si pasojë e efektit të nevojës për të qenë pjesë e përputhjes së legjislacionit për antarësimin në BE, sesa realisht do të ketë ndryshime. Pra vazhdojmë të qëndrojmë në funksionimin në letra të tyre, por njëkohësisht edhe vetë strukturat drejtuese të ALSE-s duhet të jenë shumë më tepër aktive për të kërkuar dhe për të ngritur zërin në drejtim të kërkesave për të mbështetur dhe për të zhvilluar këtë treg. Nga zhvillimi i tregut të titujve financiar, tregtimit të tyre, e kemi thënë edhe tjetër, përfitojnë të gjithë. Në fund fare përfiton shteti më shumë nga të gjithë të tjerët. Dhe absolutisht e bën me interes edhe për fifjen e kapitalit të huaj dhe në veçanti patjetër të diasporës, të cilët kanë më tepër njohuri, janë të mësuar me titull financiar dhe e njohin atë dhe e përqafojnë më shumë funksionimin e tyre. Por aktorët në vend nuk bëjnë mjaftueshëm për ta çuar dhe për ta bërë realisht aktive. Përfitimet kam përshtypjen janë për gjithë sepse volumi që tregtohet në bursa, marr shembull qoftë në rajon, por edhe më gjërë e kalon me disa fish prodhimin e brendshëm bruto të një vendi, pra bëhet fjalë për shifra jashtëzakonisht shumë të larta, gjithmonë nëse funksionon siç duhet. Po, patjetër. Absolutisht fitojnë të gjithë, dhe kjo pastaj sjell edhe reduktimin e kostove për transaksione, sepse edhe në këtë drejtim ka vend për përmirësim, por nuk ta çojmë një herë të funksionojë, pastaj të flasim për elemente të tjerë që mund të rishikohen. Zotëri Baj, në anën tjetër, përveç shtetit, mendoni se kemi kompani të strukturuara mirë të cilat i plotësojnë kushtet për të listuar për të bërë ofertat fillestare publike, sepse deri tani ka kompani të mëdha në vendin tonë që bëjnë oferta private, pra e gjejnë udhëdhënësin, bien dakord me kushtet, me interesat dhe marrin borxh tek e fundit. Nuk e marrin tek sistemi bankar, por gjejnë një udhëdhënës tjetër. Ndonjëherë dhe ata e gjejnë udhëdhënësin duke pas parasysh që ai i cili blen atë titull nuk e ka idenë se ku po çon parat, sepse kemi edhe këtë situatë. Duke qenë se ato kryesisht tregtohen përsëri përmes bankave, shpesh investitorët kujtojnë se i kanë parat në depozit në bankë. Dhe kjo e bazuar pra në studime, në bazë të një perceptimi të vetë investitorëve, kur ata i kanë parat. Por, vetë këto korporata nuk janë ende gati. Nuk janë ende gati për vetë modelin e formimit dhe organizimit të qeverisës së tyre. Pra flasim në Shqipëri për korporata të cilat vazhdojnë të njihet pronari, pra biznese që thirren me emrin e pronarit. Dhe jo me emrin e korporatës dhe me emrin e kompanisë. Dhe të ketë, pra flasim për biznese, dhe këtu e kam fjalën për biznese më të mëdha, nuk po zbres tek SME, po për korporatat, të cilat nuk kanë struktura qeverise, por në struktura qeverise, pronari i biznesit vendos vjerrin, gruan, djalin,
vllajin, kunatin, jam vetë prapë aty. Dhe përsëri dhe ata, duke ditur që kapaciteti dhe eksperiencat janë të kufizuara, përsëri ata presin nga vetë pronari çfarë do t'ju thotë. Në një farë kuptimi, ne po të vëmë re dhe ndryshimet ligjore që propozojnë u jepet fuqi më shumë aksionerit krahasuar me bordin, pra ne vazhdojmë teorikisht të përputhim gjërat. Sepse kjo është për modelin e të bërit biznes në vendet e Bashkimit Evropian, ku flasim për korporatet e mëdha, ku bordet janë realisht dalin nga kontrolli i aksionerit. Kurse ne këtu bordet i kemi inekzistente. Dhe borde në institucione, jo më për borde me korporata. Pra nuk e kuptojnë se ku qëndrojnë dhe kush janë përgjegjësitë e tyre ligjore, se nëse do t'i pyesësh çfarë përgjegjësish ligjore ke, absolutisht që ata janë të ekspozuar. Pra ndaj, kjo lloj kulture që ekziston te korporatat tona e bën të vështirë që ata të shkëputen nga modeli i vjetër. E prandaj gjithmonë ngelet shtetit, nuk them që thjesht qeverisë, dhe kur them shteti kemi parasysh çfarë nënkuptojmë, sepse ke dhe palët të tjera, vetë parlamenti me pozitë dhe opozit është institucioni më i lartë që duhet të ndikojë në këtë drejtim, pjesë e shtetit. Dhe duhet realisht të kërkohet dhe të vendoset për ta zhvilluar për të ecur përpara. Nuk mund të ngelet më Shqipëria në këtë lloj prapambetje në drejtim të tregjes financiare që vazhdojnë ta lënë. Ndonjëherë duke qenë se edhe nuk i kuptojmë, kur flas nga ata që kanë fuqi vendimarrëse, por edhe sepse shikojmë zgjidhje të përkohshme dhe nga ana tjetër bankat vazhdojnë të kenë interesin e tyre në mbajtjen e këtij biznesi brenda tyre. Është forma e vetme institucionet të tjera që të funksionojnë. Vetë çështja e pronësisë e të ALS-së është forma e vetme, zotëri Baj, duhet thoja, ku bizneset mund gjejnë një financim nëse do të ketë një treg kapitalesh, treg aksionesh, patjetër që është një alternativë me kosto kamshtypjen shumë të ulta. Dhe jo vetëm me kosto më të ulta, por me qëndrueshmëri në kohë. Se një prej problemeve që kanë bizneset në procesin e kredimarrjes është afati i kredisë, i shlyerjes së tyre. Dhe kthimi i këtyre parave normalisht sipas afateve apo shtrëngimeve që do t'i bëjë banka në kushte të caktuara. Po të vëmë re një prej elementeve që është përmirësuar në këtë ndryshim ligjor, për të cilin po diskutojmë, është bllokimi i tregtimit të tyre në rast se shikojnë destabilitet. Pra flitet për stabilitetin financiar në vend. Pra ka autoriteti dhe është gjë shumë e mirë që dhe autoriteti AMF-s janë arritur kompetencat për të ndërhyrë më shumë në drejtim të ruajtjes së stabilitetit dhe qëndrueshmërisë. Gjë që nëse jemi në rastin e një banke, banka përkundrazi do ta përshpejtojë marrjen e duke kërkuar biznesit korporat ndërtimin e kredisë ose shtrëngimin më tepër të kushteve apo procedimin më tej, sepse flitet për një të vetën dhe jo për një treg. Pra fuqia, pra vetë korporata do ta kuptojnë apo bizneset në Shqipëri do ta kuptojnë që janë shumë më vulnerabël karshi bankave kur marrin kredi, sesa do të ishin në kushtet e marrjes dhe tregtimit të nënfifjes së kapitalit përmes bursës. Zotëri Baj, por ndonjëherë kjo është varet se kush thotë, sa me kë komunikojnë, sa din të kuptojnë ata bordi familjar që ata kanë, apo shok e miq. Zotëri Baj, njëkohësisht, sepse zhvillimi i tregut të kapitaleve kërkon angazhimin e shumë aktorëve të tjerë përveç kompanive, bursës, bankave. Në anën tjetër, jemi gati ose duhet mbështesim njëkohësisht më saktë edhe kompanitë e tjera, aktorët e tjerë, sigurisht se mund të jenë brokerat, mund të jenë kompanitë të cilat hartojnë ofertën fillestare publike, ato që auditojnë, sepse të gjithë duhet të angazhohen. Mirë do të ishte, por nuk shikojnë biznes pas kësaj. Nuk ka fitime. Po, pra përderisa nuk shikojnë që aktori kryesor, shteti, do ta mbështesi,
strukturat dhe gjithë profesionet e tjera që janë në këtë drejtim qëndrojnë në pritje dhe inaktiv. Ndonjëherë jepet rasti që këtë punë ta bëjnë ata që s'din fare asgjë, të kthehen si agentët e kontratave të sigurimit, që mund të bëhet kushdo, bëj një trajnim, merr një certifikat dhe quaj agent dhe kap për xhakete trajnim për të printuar më shumë. Sa për të thënë, kjo është një industri e cila realisht kërkon siguri, besim dhe seriozitet. Është një industri e cila duhet të gëzojë reputacion në publik që të përqafohet. Dhe nëse ne nuk do të ashtrojmë t'i lihet rastësisë, do të degradojmë në tregje, siç kemi realisht, ku për këtë punë të agentit apo të brokerit e bëjnë njerëz që s'kan informacion fare, thjesht shitsa. Prandaj në këtë lloj drejtimi absolutisht këtu ka rol AMF-ja dhe i ka strukturat dhe i ka mundësit që nëse do të mbështetej tregu i kapitalit nga shteti, të tregoj kujdes. Edhe pra ata të cilët duhet jenë aktor serioz për të hyrë në këtë lloj tregu, për të licencuar, jo për të bërë qoka, por realisht për t'i dhënë figurën dhe besimin e duhur aktorëve dhe tregut. Sepse publiku është i mençur, e kam thënë herë tjetër, mund të gaboj një herë, por jo gjithmonë. Në afat shkurtër, se në afat gjatë gabon. Por në afat shkurtër, nëse nëse flasim për folur shqip, nëse një burs do të ketë sjell një aktor jo serioz, përdoren broker jo serioz, dhe do të tentohet që të mashtrohet, atëherë të kthehet në të kundërt. Që atëherë është vetë kompania dhe gjithë këta, të cilët do të ndëshkohen nga mostregtimi dhe humbja e reputacionit dhe pastaj pasojat e tjera që duhet të ketë pasojë ligjore. Pa transparencë, nuk është një lojë. Pa transparencë, ky treg të nxjerr me njëri jashtë. Dhe pa profesionalizëm, absolutisht t'je humbet dhe del jashtë. E për më tepër, ku flasim drejt antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do të hyjnë konkurrent dhe profesionistë të përgatitur, të cilët vinë me struktura dhe kuptohet do mund të nxjerrin jashtë lloje. Dhe ndonjëherë është për të ardhur keq zoti Ribaj që vetëm Shqipëria bashkë me Kosovën nuk ka një treg kapitalesh në rajon, madje edhe Bosnia Hercegovina me 100 probleme e ka një treg funksional të aksioneve. Dhe për ta përmbyllur bisedën, zoti Ribaj, mendoni se sikurse pritet ndodh me sektor tjerë të ekonomisë tonë, është shansi fundit edhe për tregun e kapitaleve që të funksionojë pikërisht për shkakun që se Shqipëria do të jetë pjesë e BE-s së shpejti, shpresojmë në 2030. Po, unë jam i sigurt që do të funksionojë, shqiptarët do të jenë pjesë e blerjes dhe shitjes së titujve financiar, pra në krahun e investitorëve. Për këtë jam i sigurt që do ta përqafojnë, biles një pjesë e tyre janë edhe tani, edhe sot kanë investuar dhe e njohin këtë lloj industrie. Problemi qëndron tek funksionimi i institucioneve shqiptare të tregut të kapitaleve, të cilat ngelen brapa dhe mund të dalin nga tregu. Apo vetë korporatat shqiptare, bizneset shqiptare të cilat po e humbasin këtë mundësi të fifjes së kapitalit nga këta investitorë, që sot mund të jenë më të pakët në drejtim të blerjes së titujve financiar në BE, në vendet e tjera të Bashkimit Evropian apo të Amerikës, por nesër do të jenë shumë më tepër që do të përfshihen dhe do të jenë aktor për të blerë. Edhe për shkak sepse do të kenë më shumë besim. Edhe kemi pakten e besojmë më shumë tek ata ndaj se këtu, për shkak të vetë shenjave të cilat ne na japin bizneset tona. Prandaj thirrja është për të gjithë dhe duhet të jenë shumë aktiv për të mësuar dhe për ta shfrytzuar këtë kohë pikërisht për të kapur ritmin e vendeve të tjera të BE-s. Dhe procesi i antarësimit në BE nuk është thjesht të bësh ligje, por është qasje e kulturës
e përgatitjes dhe e të testuarit dhe kalibruarit të sjelljeve të tua për të integruar në këto tregje. Përndryshe do kthehesh në i shfrytëzuar. Dhe prandaj shansi dhe kush i ndjek dhe dëgjon dhe do të reflektoj, është mirë që të filloj për ta marrë dhe për të përfshirë. Ndryshe, 2030 do të vi me të fituar dhe të humbur. Ata që din do fitojnë, ata që nuk din dhe nuk e ka kapur ritmin do të jenë të humburit. Zoti Ribaj, ju falenderoj për të gjitha mendimet dhe sjellja në studio, të shpresojmë që realisht do të jetë shansi i fundit dhe ta shfrytëzojmë si duhet. Faleminderit. Faleminderit dhe juve dhe bravo për emisionet që bëni me të drejtim.